Pahum ko, fillojmë me organizimin për cilin ne na mbledh sot këtu. I përjetshëm kujtimi tyne, lavdi dëshmorëve të planit e Dukagjinit. Jemi mbledhur sot këtu në kujtim të një prej ngjarjeve më të rëndësishme, më të veçanta historike të popullit të marrë Dukagjinit, të korrikut vitit 1915, për masat e cilës lanë gjurmë dhimbje dhe mirimi të pashlyeshme, por do të jenë një ushim shpirtënor brez pras brezi, sepse gjaku i derdhur në korrikun për vluzët vaditi tokat e planit, jo me ujin e këtyre bjeshkve bujare, por me gjakun e bive më të mirë të planit, që e dhanë jetën si me le, a shenjë patriotizmit dhe dashurisë që ata kishin për këtë troje.